Po vjen era lule ishte slogani të rinjve me të cilin e zhvilluan aktivitetin e sotëm në komunën e Malishevës. Vullnetarët e qendrës rinore në Malishevë sot për herë të parë në qytet prezantuan lule që i kanë kultivuar vetë ata e gjithë kjo është bërë nga gara organizuar mes UNICEF dhe Free Educate Network e qëllimin e kësaj iniciative na tregon vetë Enkela. Unë jam Enkel Sahitaj, vullnetare e qendrës rinore në Malisheva, njëkohësisht jam edhe studente në Universitetin e Prishtinës, Fakultetin Ekonomik. Ne e kemi marrë një iniciativë me hap një biznes që mundet me ullë pa punësin. U shka një garë organizume për mes UNICEF-it edhe PEN, Free Educators Network. Është organizat ju qeveritare, me bazën e ka në Prishtinë, dhe me ka me Seli. Kemë aplikua të edhe është ka një garë, një javëshe, është organizu mes grupeve të ndryshme, jem kam 10 grupe, 5 kam pas me qenë fitus. Lule që po isheni janë në mesin e shumë luleve që po kultivuohen në njësirë në fshatin Drenos të kësaj komune. Që kena pas me mjell lule, diçka që mujna me bë ma letë, që mujna me punun ta. E kena vendosë emrin me qenë shtëpia luleve, sloganin e kemë bë po vjen era lule. Lule t'i shesëm, njëherë i mjellëm vetë, dhe me thonë i kultivojmë, edhe e kena ndërtu serën, mes që ati granti që e kena fitu, dhe me thonë garen që e kena fitu. I kena le vazët, edhe mjetet e nevojshme që janë kanë plerat e këtë senet, që janë kanë të nevojshme për kultivimin e luleve. Jem 5 vullnetarë qendrës rinore, e na krejt kena punu vetë. Me mundin tun edhe angazhimin tun i kena mjell lulet edhe i kem bëhet gatshme për treg. Mujna mi tërhek njerëz për me bleveç lule dhe mendoj që lulja është pasurie e shpirtit. Drejtori i qendrës rinore në Malishevë, Amrosh Elshani, përgëzoi për iniciativën e marrë, duke i konsideruar model për të tjerët. Po më vjen shumë mirë që vullnetarët e qendrës rinore janë përfituese të këtij projekti, edhe ju dëshiroj shumë suksese në biznesin e ri që këto vullnetare e kanë marrë. Suksese për të gjithë drit e komunës Malishevës, të cilët i shfrytëzojnë gjitha mundësit edhe të regojnë rezultat si këto vajza model. Mjetet e cila do të grumbullohen, do të përdorën për investim të ri në biznes, zgjerim të biznesit dhe për pagesë të shpenzimeve për vullnetarët e angazhuar.